Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se erdhët. Jemi përsëri sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Pasi jemi në shtator dhe siç e dimë të gjithë, shtatori njihet si muaji i përgatitjeve të dimrit, pra muaji i përgatitjeve të turshive të ndryshme, dhe unë kam përgatitur disa lloje të ndryshme si vjet të turshive, por recetën që do ju paraqes sot është e imja e preferuara. Është receta pa të cilën unë nuk e filloj asnjëherë vjeshtën. Të gjitha recetat e turshive që i paraqes në kanalin tim janë të gjitha pa konzervanse, pa vinobrane, pra të gjitha i përgatis në mënyrë naturale, ashtu siç janë përgatitur nga gjyshet tona. Dhe ju garantoj se turshit e përgatitura në këtë mënyrë, nëse i ruani sipas instruksioneve që do ju jap këtu në video, do ju qëndrojnë të freskëta për një vit, pa u dëmtuar fare. Pa humbur kohë, vazhdojmë përgatitjen. Masat që i japun në video janë më të vogla, por ju gjithmonë mund t'i dyfishoni dhe t'i trefishoni, si pas nevojave të juaja. Në këtë recit, do na nevojitet lakër, në total unë do përdor dikon 3 kg lakër të bardhë, dhe ashtu do na duhen edhe speca somborka. Pra çfarë do lloj mund të përdorni të specave, por ju sugjeroj që nëse mund të gjeni nga kjo lloj specave somborka të kuqe, do ju del turshia me të vërtetë mrekullueshme, gjithashtu ngjyra do jetë shumë e bukur, po ashtu edhe shija. Dhe në total, unë po përdor 2 kg somborka. Për para se të vazhdojmë që t'i pregatisim specat e lakrën, në këtë turshi duhet që të parën t'a pregatisim lëngon e turshis që do e përdorim. Për lëngon e kësaj turshie do kemi nevoj një herë për ujë, dhe në total, për këto masa që po përdorun, do përdor 2 litra ujë, pra këtu kam një herë 1 litr ujë, do vazhdoj që t'ashtoj ujin në tenxhirën pak më thellë. Dhe edhe 1 litr tjetër, pra në total 2 litra ujë. Për 2 litra ujë, do na nevojitet 500 ml uthull, uthulla që po përdorun është uthull e bardh, 9%. E shtojmë edhe uthullën tani të ujë. Dhe e dim se në çdo turshi duhet që të shtojmë edhe sheqer, po ashtu edhe në këtë turshi, në total të shtojmë 2 lugë qiellë të plota me sheqer. Ashtu do përdorim edhe kryp. Lloji i krypës që unë po përdor është nga marka Izvar. Pra është me jod. Paketimin që po përdor unë më kam mbaruar, vetëm po ju tregoj markën se si duket. Kjo është kryp e trash diti, ndërsa ju do kërkoni kryp të imët diti, si kjo që kam këtu. Në këtë lloj krype nuk do ju prishet turshia për një kohë më gjatë. Në total kryp të imët diti do shtojmë 2 lugë gjys për këto masa që do përdorim tani ne. Para se të avëndojmë në zjarë, do përzijem që të pritet krypa dhe sheqeri. Dhe tani në zjarë të lartë, do presim njëherë, dërisa uji, uthulla që kemi shtuar në brenda këtu tenga, të fillon që të blon, dërisa të vloj mirë. Pra do i duhet kohë dikon 5-7 minuta, dërisa të merë valë. Dhe këtë moment që do vrini që uji është duke filluar që të blon, ndalojmë zjarin, dhe largojmë ujin nga këtu dhe lëm që të ftohet. Pra ujin e kemi larguar nga zjarri, largojmë tërsisht dhe lëm në një vend tjetër, derisa të ftohet dhe të bëhet akull. Dhe tani vazhdojmë që ta pregatisim lakrën. Sa më imët që ta bluajmë lakrën në këtë recetë, aq më e mirë na del turshia. Dhe për atë arsye do përdor kështu një aparat të tillë. Nëse keni, do ju lehtëson shumë punën, dhe do ju ndihmon që ta bëni shumë më shpejt dhe shumë më imët lakrën. Vazhdojmë kështu të caktojmë të lakrën në të njëjtën mënyrë. Dhe pasi e kemi grirë të lakrën, e kam transferuar këtu në një enë pak më të thellë. Këtë recet, lakra duhet që të pushoj, dhe atëri sa të pushoj lakra, duhet që ta shtypim dhe t'i shtojmë kryp. Unë përsëri po përdor kryp nga marka Izvar, do shtojmë dikun prefërsisht një lugë gjilla, krypa do ndihmon që të zbutet më shpejt lakra. Dhe tani më në të duarve, vazhdojmë që ta shtypim shumë lakrën. Sa më shumë shtypim, aq më e mirë do na dalë turshia. Pasi që e kemi shtypur lakrën mirë, duhet që ta lëmë që të pushoj lakra
duke e mbuluar për mi me një peçetë të pastër kuzhine dhe e lëm që ta lëshoj tër ujin e tepërt, dikon për 30 minuta, ndërkohë vazhdojmë që t'i qilim specat. Vazhdojmë tani që t'i pastrojmë specat, specat njëherë i kam larë, por do vazhdoj edhe njëherë që t'i loj, para se t'i largoj nga brenda farat e specave. Për t'ja larguar mbrenda farat, pasi specat son borka janë djegës, kujtis, mos i prekni me duar, por ma të një piruni kështu, për i largojmë farat. Tani që lakra ka pushuar mjaftueshëm, vazhdojmë që nga lakra të largojmë ujin e tepërt. Pra do e shtypni kështu, dhe po e vreni si po dal uji i tepërt. Nuk na nevojitet në këtë turshi lëngu, pra na duhet që të na del lakra kështu top. Vazhdojmë kështu, e kullojmë të lakrën. Tani që kemi gjithçka gati, vazhdojmë që t'i mbushim specat me lakrën e përgatitur. Dhe unë do e bëj kështu në kavanoza 2 litrëshe. Ju mund t'i bëni në çfarë do lloj kavanoza që keni dëshirë, ose në një enë më të madhe, të plastikës, nuk prishat. Vetëm se sigurohuni që kavanozat e qelqit të janë të lara mirë, të sterilizuara mirë. Vazhdojmë tani specat e lara me kokën poshtë që t'i mbushim brenda me lakrën e përgatitur. Dhe i mbushim mirë. Dhe i rendisim në kavanuza. Dhe tani pasi kemi renditur të gjitha specat e mbushura në për kavanoza, lëngu i turshis që pregatitëm më herët, tani më është i ftofur tërsisht. Dhe me lëngun e ftofur të turshis akull, vazhdojmë që t'i mbushim specat e mbushura me lakër. Dhe mos keni merak, nuk do ju dëmtohen fare. Uji është i zjerë mirë, është kavanozet janë të sterilizuara mirë, dhe turshia e pregatitur në këtë mënyrë i qëndron e freskët fix për një vit. Vazhdojmë tani, kështu i mbushim të gjitha kavanozat e përgatitura. Dhe kështu duken tani turshit e përfunduara, sigurohuni që do i mbyllni kapakët mirë dhe që t'i ruani në vend të erët dhe tëftoft. Turshia e pregatitur në këtë mënyrë, si që thash më herët, ju qëndron e freskët për një vit. Shpresoj që do e provoni edhe ju, dhe do ngelin të kënaqur nga shija. Deri në recetën e radhës, mbetini të përshëndetur nga unë të dashur miq.